Kuvendit. Asnjë takim dhe qëndrimin kemi të njëjtë. Nuk e voton Albulena Haxhiu. Cila është arsyeja? Arsyeja është mos marrëveshje dhe mos mirëkuptim edhe me, do të thonë, me partia cili ka fituar në zgjedhje edhe, do të thonë, tretmanin cili kemi pas edhe para zgjedhje edhe pas zgjedhje, edhe na, do të thonë, si parti gjithmonë kam përsëritur se na, do të thonë, nuk e votojmë. Zoti Haradinaj ka deklaruar që ju dhe zoti Berisha ka keni shprehur gatishmëri për bashkëpunim me ta, por që vërtet keni pasur takime me ta dhe atë që bëni deri në fund opozitar, si është procesi ku mbetet. Po, na kemi takuar me zotin Ramush Haradinaj, por alo nuk kemi vendosur me bashkangjit me grupin parlamentar. Do të thonë, as unë, as pa. Çka po pres, a keni ndonjë ofertë ose diçka apo thjesht? Jo, ofertë nuk kemi, veç me bashkangjit në grup, por nuk kemi vendosur ajo. Unë nuk mund me fol për vetëm Berishën, për veti po. Pra i taku, po nuk ka finalizim. Jo. Zonja Balje, nëse sot VV-ja nuk e propozon zotin Haxhiu për një kandidat tjetër që mund të mos jetë as deputet i VV-s, a e voton? Po unë jam shumë sigurt se duhet me ecë ma tutje dhe duhet me gjetë një kompromis dhe qysh vendos, do më thonë, shumica mbrenda kuvendit edhe na kena me vendos qështë. Është kryesor se s'jam për, do më thonë, nuk jemi për. Nëse si për, si kundër, Për kundër. Kundër. Po e shpreh mendimin me votë. Po që sot kemi votu, kam e votu. Kundër, a? Po.